Përshëndetje nga kuzhina Nirit, sot kam vendosur përgatit një torte të thjesht që ja vlen ta provoni po ashtu edhe për Bajram. Krejt çka na nevojiten prej përbërësve janë 5 vezë, një gotë 200 ml me sheqer, 150 ml me qumësht, 150 ml me vaj, një sheqer vanille, një pluhur për pjekje për ndryshe peciv, 250 gram me miell. Këta janë përbërësit që na nevojiten për brumin. Për lyrjen për mi, 3 pudinka nga 38 gram pro pudinka të drezës, mandej 6 lugë të gjellës ose 9 lugë të gjellës me sheqer, edhe 1 litër me qumësht. Bismillah, fillojna me përgatitjen. I largojna spari pudinka, tashti hedhëm spari në një 5 vezë, po ashtu shtojna sheqerin, edhe sheqer vanillën i tundim derisa të bëhet një masë kremose. Pasi e kom qitë edhe sheqer vanillën, tash i tundim bro vezët. Pasi që është bërë masa kremoze, tash shtojna 150 ml me vaj, pastaj shtojna qumështin, 250 gram me miell, edhe një pluhur për pjekje për ndryshe pecive. Furra është nxeh, mirë, e shprazim brumin në tepsinë e lyrë me gjalp ose me vaj edhe pak miell dhe qetni, me njëherë e fusim pra tepsinë e furrë e nxehur. Ja për përzinat e gjithë përbërësit. Brumin e kemi përzi, tash e nalim pra mikserin, e marrim me njëherë tepsinë e lyrë me gjalp. Bismillah, e qesim brumin në tepsinë e lyrë me gjalp. Pas e kemi qitë brumin e tepsi, tash të me njëherë fusim tepsinë në furrën e nxehur 180 gradë. E kemi hjek edhe korën prej furrës, temperaturë 180 gradë, e kemi pjek për 25 minuta, si gjithmonë me rrëmujse, kështu e shpujna, atëherë kur nuk ngjitet pra edhe brumi është pjekur, e lojna me ftof. Fillojna me përgatitjen e pudingut. Në një tenxhere tash hedhim pra 3 pudinka të drezës, ju mundeni sipas dëshirës, pra sipas shijes juve. Shtojna qumështin 1 litër me qumësht edhe 6 lugë të gjellës që ne kom qitë pra me sheqer. Mundeni me qitë edhe 9, unë e 6. Përzina me tel të dorës, mandej e lëshojna shpëritin. E përzina pa ndërpre pudinkun pra deri sa të trashet. Deri sa të vloj edhe pudinku, tash kështu ja bojna format rrumbullake, pra me këtë perakullore që është. Pasi që pudinku është trashur, tashti e largojna prej shporetit. Tash me njëherë ja qesim pudinkun e nxehtë, pra. Pasi që është ftof edhe peta, e shtrina pudinkun me njëherë, kështu të nxehtë, pra, gjitha andë, për mbas iftarit me kafe të knaqë. E lehtë përgatitje edhe shumë e shijshme. Pasi ja kemi qitë pudinkun, krejt në fund i qes kokos. Qefi jam, kom qef shumë, pra kokos. Edhe lojna me ftof, për iftar neve na bëft mirë, juve po ashtu nëse e përgatitni, ka shije fantastike. Allahu na pranoft agjërimin, lutjet tona e deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit ju them, mirupafshim.